Zori, është politikë amerikane, o nuk është politikë balkanike. Ja u fash arsyën e u shpegova që interesi shqiptare është imbështetur në Washington sot. Jo sot, po ka që 1919. Jo lola, na ka mbrojtur si shtete, po na mbron dhe na dha dhe një shtetë të dytë, sepse do me botën shqiptare në Balkanin perëndimor të fitoj të jetë një element plus për fitimin e luftës kundër Rusisë. Po kjo që flet me Rusin janë këta. Ku i këpëtini? Qa më dohet mua? Mos u merri me këtë problem se e di Amerika. Bile kjo është në favorin tonë. Le ta marrin, ta ekstradojnë, të shpëtojë Shqipëria njëre mirë nga ky. Çfarë efekti i jep partisë demokratike ose demokratëve një përplasje e tillë? Një minut. Saliu po shkon në një rrugë kriminale e cila mund ta çojë në ekstradim. Po do shpëtojmë dhe ne, po e quajmë në ekstradim njësoj si presidentin e Kosovës. A e mbani mend historinë e presidentit të Kosovës, që dha territoret Serbisë? E një të gjë që jemi edhe këtu, ka dhënë det ky, e dini jo apo? Greqisë. Pra, çfarë do ndodhi? Sa më shumë ta acarohet ky me këto budallëqet që bën, aq më shumë shkon drejt një krimi që mund të ketë cënuar interesin amerikan dhe ata të ekstradojnë, të marrin. Ne e kemi nxjerrë si ligj që çdo person, pavarësisht nga posti që ka, në qoftë se e kërkon pushteti gjyqësor amerikan për ekstradim, ekstradohet.